Mund pa të rëgosh për gjendjen familjare, për edukimin, shkollimin tënd dhe punën. Nderuar kandidat. Faleminderit shumë. Natyrisht që fillimi këtyn intervistave në këtë formë për mua është një kënaqësi e veçantë, për shkak se familja është një përkushtim i jem i tepër i madh mbi të gjitha. Un jam bab, jam i martuar, jam bab i tre vajzave. Jam fëmiu i 7 në familje, vllai 5. Jam i lindur në fshatin Stanoci Poshtëm, në komunën e Vushtrës, në vitin 1983, me 15 gusht, pra para pak ditësh kisha edhe ditëlindje, në 34. Shkollën filluar kam kryer në fshatin Stanoci Poshtëm, shkollën e mesme kam kryer në medresen Alaudin në Prishtinë, pastaj kam vazhduar studimet në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës. Në vitin 2005 kam bërë master në shkenca politike në Universitetin e Bolonjës në Itali, si bursist i Komisionit Evropian dhe Ministrisë Italiane të Punëve të Jashtme. Pastaj kam vazhduar studimet e doktoratës në Universitetin e Gracit në Austri. Në vitin 2014 kam qenë profesor vizitues në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kam ligjëruar për demokracinë dhe shtëndërtimin në Kosovë. Jetëm ka ba, përvojëm ka ba që të mësoj ose të flas 5 gjuhë të huja, gjuhën angleze, gjuhën italiane, gjuhën serbokroate, pastaj edhe me qenë se kam qenë në medrese, kam mësuar të lexoj dhe të shkruaj edhe gjuhën arabe edhe gjuhën turke. Dhe gjitha këto kualitete, po mendoj që ka ardhur koha që ti japim në shërbim të qytetarëve të Vushtrës. Zotëri Tahiri, pse vendosit të kandidoni për kryetar të qytetit nga rrallët e LDK-s? Gjithë jetën, të drejtën, jam përgatitur që një ditë të arriti kontribuoj atë dhejot kombit tim me aqë sa kam kapacitet dhe aqë sa kam mundësi. Në këto vitet e jetës time, jam munduar që të shkollohem, që të përgatitem profesionalisht, që aty ku kërkohet prej meje të vazhdoj t'jap kontributin tim. Jam rritë në një familje ku prindim ka qenë një aktivist i LDK-s që nga vitet 90-ta, motra ime po ashtu ka qenë një aktiviste e nënës Terezë që në vitet e 90-ta, dhe kam pa përkushtimin jo vetëm të tyre, por të gjithë aty në njerëzve të mirë që në një kohë tepër të vështirë kanë vendosur të rezistojnë, të qëndrojnë në këto të roje, të rezistojnë dhe të ndërtojnë andrën tonë për liri e cila është bërë realitet me naturisht luftën shlirimtare, por edhe mendimin e miqve tonë ndërkombëtar. Cilë është komenti juaj për qeverisjen komunale të LDK-s në vetë vitet e fundit që është bërë Vushtrë? Thanë drejten, Vushtrëja nuk njeh qeverisje tjetër përveç të LDK-s dhe për fat keq, kjo qeverisje e ka degraduar tërsisht qytetin. I ka humb identitetin, karakterin identitar që ka pasur dhe që ka qyteti Vushtrës, njën nga qytetet më të vjetra në Kosovë, degradimi i qytetit është evident, të gjithë qytetarët e shohin këtë për çdo ditë, po ashtu edhe degradimi qeverisjes, nepotizmi, politizimi administratës publike, politizimi arsimit, s'ka ishmërisht, shkatrimi kulturës, tërsisht, shkatrimi trashëgimis kulturës, imaginoni së të Vushtrëja nuk ka një qender historike, nuk ka një qender kulturore të mirë fillt, qytetin më i vjetër në Kosovë, sot, nuk ka një qender të vetë historike. Kjo qeverisje, edhe ato pjesë identitare që i ka pas qyteti i Vushtrës, në fakt i ka shkatruar. Është e pafalshme që qyteti i Vushtrës mos ketë qendrën e vetë historike, që ka qyteti i Prizrenit dhe që kanë çdo qytet i vjetër dhe me traditë, ku do në botë, edhe në Ballkan, edhe më gjerë. Unë kam studiuar në Itali, kam kryer studimet master në Itali. Kam pa vlerën e madhe që ka për një qytet pjesa historike atij qytetit. Dhe ne duhet dhe unë, bashkë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, me qytetarë të Vushtrës, do t'ja kthejmë këtë karakter identitar Vushtrës, por edhe do t'i ndërtojmë bazat për transformimin e Vushtrës në një qytet modern, me urbanizëm të organizuar, me shërbime publike të organizuara, ku qytetarët e Vushtrës kanë mundje krenar për identitetin e tyre historik që kanë në këtë qytet. Zotëri Tahiri, me qenë se sa po jeni zgjedhur kandidat për zgjedhje, e keni hartuar ende planin qeverisë që do prezantoni në fushat zgjedhore.
Ne, para se të him në këtë kandidatur, bashkë me kryetarin e degës, Dr. Hysni Gërgurin, kemi biseduar me qytetarë të Vushtrisë. Në të vërtet, edhe rezultatet e fundit kanë treguar që qytetarë të Vushtrisë kërkojnë një ndryshim të madhë, edhe nga LDK-ja, po edhe nga qeverisja komunale. Ata presin që kë ndryshim ndodhë. LDK-ja ka bo hapin e parë, duke më dhanë besimin mu për të kandidu për kryetarë të komunës. Unë bashkë me doktorin Hysni Gërgurin kemi takuar udhëhersit, më i me të thanë, të shëshërisë civile të Vushtrisë, kemi takuar profesionistët e qytetit tonë, por jo vetëm qytetit tonë. Sot Vushtria ka shumë profesionistë cilët punojnë dhe zhvillojnë karrierën e tyre edhe në Prishtinë dhe me cilët kemi bashkë bisedu dhe jemi duke bashkë bisedu që të hartojmë një program qeverisës që do të sjellë ndryshim rrënjësor në mënyrën e qeverisjes në nivelin komunal në Vushtri. Dhe kjo do të fillojë nga administrata, nga depolitizimi i arsimit, nga krijimi kushteve dhe mbështetja institucionale për fermerët, për bujqet, për prodhuesit, për bizneset e vogla dhe të mesme, cilat janë në fakt zemra e zhvillimit ekonomik qytetit. Shënë, qyteti Vushtrisë sot mbahet, punësimin qytetin tonë mbahet nga biznesmenët, të cilët punësojnë veten, familjen e tyre dhe punësojnë 2-3 njerëz tjerë, por të cilëve ju mungon absolutisht përkrahja institucionale që do duhet vinte nga organet e administratës komunale. Nëse do të fitoni besimin e qytetarëve, që të zgjedhni kryetarin e Vushtrisë, si do të duket komuna e Vushtrisë sipas jush për fushat kryesore? Nga reagimi i qytetarëve të Vushtrisë, të gjitha grup moshave, të gjitha profileve. Unë jam besim plot që në këtë gardë dalin fitues. Komuna e Vushtrisë do të reflektoj pikrisht këtë qytetari të Vushtrisë, do të reflektoj njerëz të rinj me energji të reja, me vizione të reja për qytetin tonë, njerëz të shkolluar mbi të gjitha, me integritet të lartë, edhe profesional, edhe moral, në shërbim të qytetarëve. Ne absolutisht do të ofrojmë një komunë tërsisht ndryshe, një administratë komunale tërsisht ndryshe nga ajo që kemi pa drejtash. Nuk do të jetë ma komuna vend për më pasuru disa individ në kurrez të shumicës e qytetarëve të Vushtrisë. Kjo ku ka marrë fund? Qytetarët e Vushtrisë ma nuk munden me duru që komuna e Vushtrisë, qyteti tyre të shkatërohet për të pasuruar disa individ që e kanë uzurpuar komunën në vite. Dhe ne dim gjithë, qytetarët e Vushtrisë din, janë ngopur me këte. Prandaj kjo do të ndryshoj me 22 tetor. Zotëri Tahiri, një koment shkurt më interesant për tri monumentet kryesore qytetit të Vushtrisë. Çfarë gjendje janë sipas jush, edhe çka do të bëni konkretisht tani për to? E kam thënë kalon natyrisht. Një prej monumenteve më identitare të komunës së Vushtrisë është Kalaja. Çdo ku në botë, kalat janë të ndërtuara me kodrinave për të luftuar pushtuesit. Në Vushtri Kalaja është ndërtuar në rrafsh, që dëshmon se ky qytet ka traditë lart, klasë qytetare. Njerëzit nuk kanë ndërtuar kalon për të luftuar me të tjerë, e kanë ndërtuar kalon për të treguar se ky qytet, megjithatë, ka qenë një vend banim i njerëzve të kulturuar, të cilët kanë zhvilluar tregti dhe biznese dhe që e kanë pa këtë vend si vend ku ata mundën me zhvillu familjen e tyre, jetën e tyre, biznesin e tyre. Fal një investimit nga USAID Amerikan, Kalaja me gjithatë është restauruar, fatmirësisht kryetari Mulaku me presion qytetar u tërhësh nga vendimi që Kalan t'ja jep në shfrytëzim dajve të ti për të bërë biznes që për mu është krejt abnormal, ka qenë një vendim totalisht abnormal i një kryetarit komunës që një monument kaq të rëndësishëm t'ja jep dajve të vetë në shfrytëzim edhe për të bërë biznes. Ne në planin ton, vizioni jonë është që të ndërtojmë zonën e vjetër të mbrojtër të qytetit, këto monumente të shpallim, trashëgimi kulturore dhe të bajmë ndërlidhjen e tri monumenteve kryesore të trashëgimisë tonë kulturore duke krijuar qendrën historike të qytetit Vushtrisë dhe kjo do të bëhet me banorët, duke marrë mendimin e banorëve se si ata duan që duket qendra historike dhe duke angazhuar ekspertët e lëmisë së trashëgimisë kulturore të cilët do të japin mendimin e tyre se si duhet të restaurohet qendra historike e Kosovës. Do të ketë rrugën e shtruar me kaldrëm e cila do të lidhë këto tri monumente, do të kemi hartën turistike
të qytetit të Voshtresë, që është një prej pikave tona në programin kulturor dhe me që ra fjale, po e zbulojmë këtë pikë të rëndësishme, pra harta kulturore dhe turistike e qytetit të Voshtresë dhe do të kemi të punësuar një person, të paktën një person i cili do të jetë, si më thonë, mikpritësi i vizitorëve të Voshtresë, që vinë për ta vizituar Voshtrinë, që vinë për të vizituar monumentet historike të Voshtresë, që do të shpjegoj për historinë e këtyre monumenteve të trashëgimisë kulturore që ne i kemi në Voshtrinë, për cilat duhet të krenohemi, për cilat duhet të kujdesim dhe jo të hapim restorante për njerëzit e pushtetit në to. Sigurisht edhe në tarë do të realizojmë në një intervjisë tjetër, do të diskutojmë më gjithësisht këto gjëra, mirë po ndalem pak te një çështje personale. Cili është politikani ose politikania shqiptare e preferuar sipas jush? Pa diskutim. Ibrahim Rugova. Më ka ra rasti që në vitin 2011 të jem në kryqytet, në një kryqytet të madhë të Evropës, në Budapest. Dhe një qytetari thjesht ku më pyetën prej nga je, tham, unë i përgjigjem jam nga Kosova. Dhe i më përgjigjet, oh, Kosova Ibrahim Rugovës. Në vitin 2011, 5 vite masi kështë e vdekur Rugova, një qytetar i thjesht, një kryqytet evropian e identifikon të Kosovën me Ibrahim Rugovën. Më thuj, nëse një ri sot shtyp në Google Kosova, cilë do tjetë lajmi kryesor që të vi për Kosovën. Krimi, korupcioni, ikja e të rive dhe azil kërkimi për i të rive tonë. Kjo duhet ndryshoj. Dhe kjo ndryshim fillon në qeverisje komunale, në qeverisje lokale, pastaj transferohet në qeverisje qëndrore. Prandaj për mu, politikani, pa diskutim, vizionari maj madhë, që ka arrit të bashkoj një popull të rrëth një vizioni për liri, është Ibrahim Rugova. Dhe atë, duke premtuar kur gjatë tjetër veç të edhe lirinë. Thoni sot, sa njerëz janë të gatshëm që në emër të një ideali të sakrifikojnë punat e tyre, të sakrifikojnë një antar të familjes dhe të dërgojnë në gërbet, ashtu si që kanë bërë qytetarët e Kosovës, duke besuar vizionit e Ibrahim Rugovës dhe intelektualve të tjerë cilët janë bashkuar rrëth vizionit të ti në levizin që për mu para qëtë rilindje në dytë shqiptare në vitin 1989. Përveç doktor Rugovës, cilë është politikani huaj i preferuar i ime? Pa diskutim, Angela Merkel. Është një nga udhëheqësit më reformatore që ka pasur Gjermania dhe Bashkimi Evropian e tërsi. Në fakt në kohën e krizës më të madhe, edhe ekonomike, edhe politike në Bashkimin Evropian, leadershipi i saj sot në botë dhe në Bashkimin Evropian e mban një union që është shpresa e paqes në Evropë, e mban të bashkuar, prandaj për mua pas një diskutim Angela Merkel, politikanja ndërkombëtare është numër 1. Se dhe rita i rejnë se zhjede i kryetar i vështës në zhjede të 22 të torit, a do të pranoni të realizojmë intervista gjdo muj për të diskutuar për punën dhe për problemet e qytetarën në komunën në Voshtresë? Unë ju siguroj që qeverisja ime do tjetë qeverisja më transparente që ka parë ndo njëherë Voshtreja, por edhe me gjerë. Do tjemë tërsisht zyra kryetarit të komunës, do tjetë tërsisht e hapun për mediat, për organizatat jo qeveritare të rinjive, për organizatat jo qeveritare kulturore, për çdo qytetar që ka një hall. Fundja ne aty zgjedhemi për të shërbyer qytetarit dhe jo për të krijuar favore për klane të ndryshme. Prandaj unë ju siguroj që ju do ta keni jo vetëm ju, por çdo media lokale do ta kenë absolutisht qasjen e plot në çdo vendim të kryetarit komunës, çdo vendim financiar, çdo vendim tjetër i rëndësishëm i komunës së Voshtresë do të jetë publik dhe i qasshëm më një herë për të gjithë qytetarët, por edhe për mediat lokale, me transparencë të plotë. Zotëri Dajri, faleminderit për intervistën, ju urojmë suksesin tamam. Faleminderit shumë.